nga shqikues të televizion i Dasma. Po takomi edhe kësaj rare. Si çdo të djelë, edhe sonte i në duku shoqëruar me emisionin Fotolike, emision ky i cili dedikohet qifteve, apo më saksisht temi foto qiftet, sepse qifti po janë ata që po dërgojnë fotot e tyre të preferuara, apo fotot që për ta po kanë ndonjë domethënie të veçantë, nga aty po futën në garë, ku po konkurojnë për të zgjedhur foto më e mirë e javës. Edhe sot në emisionin Fotolike do keni mundësi të shihni se cili ishte qifti fitues i kësaj jave, po ashtu do keni mundësi të dëgjoni një histori dashurie po nga ai qift. Edhe këtë javë ju patë mundësi të shihni tri qifte që po garonin për të zgjedhur qifti fitues i kësaj jave në emisionin Fotolike. Ishin tri foto të bukura, tri qifte të veçanta, ku secila prej tyre po pëlqej mjaft shumë nga publiku, nga ata që e bën like faqen tonë zyrtare të Facebookut dhe përcollën këtë garë që nga fillimi e deri në fund. E atëherë, unë tash do ju tregoj se cili ishte qifti fitues i kësaj jave. E pra, tash do ishin tri foto që ishin garuese këtë javë. Tri foto të cilat ishin mjaft të bukura, thash edhe më parë, dhe të shihni se cilin e keni votuar ju më shumë dhe cili është zgjedhur fitues i kësaj jave. E atëherë tani do keni mundësi të shihni tri qifte të cilat ishin garuese këtë javë. Tri foto të cilat ju i votuat. Tri foto që njërën nga ta ju e zgjodhët të jetë fituese kësa jave. Qifti parë për këtë javë që garoje ishte Urim dhe Dora. Qifti i dytë ishte Uvejs dhe Hyrie. Dhe qifti i tretë Hysen dhe Egzona. E pra atë do ashtu shikues, ju patët mundësi të shihni se cili është qifti fitues i kësaj jave. Qifti fitues i kësaj jave është Urim dhe Dora. Kjo për shkak se ju e pëlqyet më shumë foton e tyre. E unë këtu dua ndalem dhe t'ju sqaroj diçka të gjithë atyre shikuesve që janë duke na shikuar, po ashtu edhe atyre qifteve që po hyjnë në këtë garë. Kanë dalur aplikacione të ndryshme ku qiftet po mund të shohin lajka të false, mund të themi. Mirë po, stafi realizues i këtij emisioni po i verifikon ata lajka. Mirë po, ata lajka nuk numërohen. Kështu që lajkat real ishin tek Urimi dhe Dora. Ne ju urojmë shumë fitore në atyre dhe ju urojmë shumë suksese dhe lumturi në jetë. Përshëndetje të dashur shikues në televizionit tonë, ne jemi këtu me qiftin fitues kësaj jave, Urimin dhe Doran. Përshëndetje Urim, përshëndetje Dora. Përshëndetje. Si fillim po duhem t'tregu se kush e ka marrë iniciativën për më bëu pjesë kësaj gare. Iniciativa u pone jamja, fakta kompani ish kolege që ka marrë pjesë atë, edhe thash të provojmë edhe na, edhe e qova një fata, i tregova Urimit, Urimit i pëlqa ideja për me marrë pjesë, edhe tha po pse jo. Urim, cilë t'jum kom fjallë të tual para që ja ke thonë kur kjo t'ka tregu për me që keni me konë në gare, thash, se normal pak është e papritur, edhe është një gare që ka edhe qifte tjera, konkuruse edhe që zihet kush fiton. Po më rrim thonë sa problem, atë në veç bënë gati me dalë atë, para televizionet edhe që kena me fitu. Sa e keni për cilë ju garen? Sa e një konë t'interesun për me për cilë garen? Se sa lajka për ekni ju ma shumë se qifte tjera, apo cili qift për ju kalon me lajkat, në ashtë oku një garë që ju ka pru ethe, edhe e keni për cilë shumë shpesh. Dhe më thonë garen e kena për cilë në stop, urimi ma shumë fakt, nën stop u kon nejthe, nën stop tu merë me lajka se kush po bën ma shumë. Mos përna ka lën dikosh, në momentin që na u afrejke dikosh se diçka, këmë njëherë dorë na u ka në afru se diçka, a më mirë. Kështu i na kon pak nejthe, po mirë, kryesoria kena fitu. Po ti durim si, kjo e tha se ti e ke përcjell ma shumë, na tregana pak disa momente që ke i ma shumë Facebook edhe. Jo, një jëmë kon Facebook atin adin, nën stop, edhe gjithë kërë kom po që qiftin në nështë të vedim po afruat me lajka në gjithë të shasho dhe në e ka në tim qërë se më afru edhe së kështë probleme njerë kalesha në ditën e parë kërë e këna po adin që ne këshën kalu 70 lajka unë e menova adin që po hupim adin që unë në vitësa e kësha marrë vesh edhe me njerë si jo një njësëm i ka dzu shokve që po marrë pjesë në emision të Asma TV edhe me njerë fillu në lajkat edhe për ditë e sparë më i në konë gjithmonë në avantaj me lajka. Sigur është do njëri kure më merë një hap,
e ka një ndjenjë për para që ose ka me fitu, ose ka me huba, më një me më tregu si të lau ku na e ndjenja ju me parë, që farë keni menu, kur i keni pa dhe fotot e tjera qiftëv, a keni thonë, na kena me fitu, ose që kjo ka me nakalu. Në fakt, në fillim, kër e kum pa fotën me atë nusën, me vellë, thashë, sigur pas kanë me fitu që ata, se veç dos ma t'i vi, edhe më i me thonë si shumi që aje qifteve që kanë fitu e në konkret me fustanat nuseve, kështu edhe në lidhur me dashtëmen, e na i na kun shumë kështu natyrë, një foto kete thjesht, edhe kom thonë që zbesej që kena me fitu, veç hajtë, mërëm pjesë, po këtë t'u jabë zërë non stop, ta një diqysh kisha shpresë që një me kena me fitu, edhe fitum, po. E kemi pas, kur jemi të lajkat edhe këtu, e kemi pas edhe një problem. Do me thonë se Tasha ka nisi dhe mu falsifiku lajkat, e po duhne me përmena dhe këto para kamerave edhe njëherë, masi jemi këto afer me juve. Në tregoni pak se qëfar mendimi keni jo për ata që ka ndodhë, pra Trump vetë se u shpallë fitusi, edhe kena po disa probleme se lajkat po falsifikun edhe kjo nuk është e drejtë. Stafi jon, pra stafi teknike i këti emisionit, pi përci lajkat edhe gjithmonë pishikan se sa janë tregut ata njerëz, apo sa janë falsë, sepse ka ndodhë tash që ka ndodhë shumë aplikacione ndryshme. Pra, kërë po është adën që në është falën gati fitu, si shumë telet lajka adën, e përsi. Edhe kërë po është që në kalu me 570 lajka. Për dërisa kërë momentet e fundet, në vetë se thuj se u shpallon fitus, se në e ditëm që në fakt kërë në fitus, se i pa të ma shumë lajka dhe lajka asë një për neve nuk e falës. Kjo shumë e pa drejtë, veç mira petë, kur je ferë, fitojnë. Unë për ju refitoren edhe njëherë, pa cilën nësha nuk kini mujtë marit, pa e pas për krajën e familjarve, meqve, ta fërmë t'ju, ku ata e kanë shpërnda fatën edhe kanë fëtu edhe me shtjerë për me bolaj. Në të regoni pak si sa ju kanë përkra ata juve, sa me ndoni si ju kanë përkra pas i kini pas gëgja shumë lajka. Kraje kena pas shumë të madhe, si do mos për i familjës, do me thonë për i tafërme, po edhe shusënia nuk kanë mungu as pak, do me thonë krejt shusënia jonë, shoqe, shokë, gjithë shka që kena pas kështë, nga kanë bo lajkë, nga kanë përkra, do me thonë gjdo detë, gjdo minët, sarë që nga u kanë duvë diqka, do me thonë nga u kanë gjinda ta, edhe familja gjithashtë edhe krejtë. I falen dërgojmë krejt, ata që nga kam bo like edhe gjithashtu edhe ata që nga kam bo like, që si kena njoftë, si kena asë në Facebook, nga kam komentu, nga kam bo like, falen dërit krejtve. Pas i veç jemi të fotografia dhe emisioni ku albem e fotografi qifte, o në me më tërgu se që farën si e ka për ju e fotografia, sa shpesh ju bani e fotografi, ta është edhe pas i në mod, më i me thonë, ka hi shumë edhe termi selfie, ku sigur e gjdo njerit pak të një selfie në ditë e banë, a më në me më tregu se që farën si e dhe sa shpesh ju bërë një fotografi. Na bojmë shumë shpesh foto, thuj se gjdo ditë, se na dalim gati gjdo ditë, edhe bojmë gjithmonë foto. Ideja për këtë foto ngërmi u kone urimit në fakt, se i na kone vishë na dy ngërmi, edhe nuk deshëm që me bo foto kështë, edhe i patëm që i do foto në pëmë, do në tokë, edhe të bo kështë lojet ndryshme të fotove, për foto bojna gjithë dhe të ujse. Në dhe selfie edhe kështë të ndryshme. Sigurisht se edhe fotografia që e keni gjithë për me konë këtë garë e konë do një razë veçanë, do në do më thonjë një veçanë për ju. Në atregoni pak atë momentin kër e keni realizu këtë fotografi edhe pse pak e përmendi dora që është në gërmi, për në atregoni një diçka interesante që ju ka ndohë gjatë realizimit atyre fotografive. Në fakt se cila fotografi që e bëjmë me urimin e ka rëndësin e vetë. A detë në fakt kur shku më gërmi, diçka që nga ka ndodhë ma interesant është që me një pëmë kështë e bënëm i shkrejtëm kështë amra tonë me qelësa si këtë në herë që shëmë bo edhe është e rëjtëm kujtim. Mas ne i nga shku dhe mas një a dy muje e këna kësyrë prap atë pëmën si që shë bo, po rëndësi ka pasë të me thonë ka dhe gjithë fëtë që e bojmë na. Këna kalu shumë mirë, këna najtë disa orë, në fakt edhe i nga dalë kështë me ecë edhe u konë ditë shumë e mirë, u konë zatë, u konë ditë e mirë. Ti ma irë të thejë se fotografinë e keni bo, ma se vishë që një konë vishë u dhe, keni lënë telefonin e për më dikon. Sa u konë e pështira jam e realizu? Primura në faktë fëtë tani i pash, tjertë, shusënja, familja me në ishin që nga ka bo dikush, u konë edhe dikush me neve, mas një kur i dregum që i kina bo, që shtën dënë tokë, dënë pëmë. Shumë mirë, veç kryesoria ka ndarë krejtë mirë. Ideja në faktë u konë e urimet, se vlenë me dhe kësu që u konë ideja e urimet, se kë këgja ka njerë romantik është me kësi foto. Me foto dhe me gjithë shka. Po.
Ideja, to ne zë dishëm që shme moj telefonin, që me bo, ndiko të shajt, tipu, të provoj në qëtu edhe parë që jo ka bo, të adin, shumë ja. Edhe vazhdova me bo, edhe këna bo jove që ato, këna bo edhe shumë tjera, që në konë shumë të mira, po këna vendos me qëtë fotografi, me garo. Pasi që kjo është një loj gare, a më një bëm të regu se qënë mendimi keni për këto gare, edhe a keni marë nëjëherë ma herët pjesë në të një gare, si kjo, se pak më ndryshe, apo është hera ju e parë? Unë personalisht kam mendim shumë të mirë për këto gara që bojnë, do me thonë me fëtës, si që është kjo Dasma TV që e kam bo. Na në gara ma herët me fëtët që shkina marrë pjesë këtëherë, nuk kina marrë pjesë, veç në për gara kështu të ndryshme tjera pa fëtët, do me thonë a i lojë ose diçka tjetër lidhje kështu me gara, po me fëtë jo, është tjera parë edhe u konë shumë mirë, u konë djenje mirë. Edhe para se më ndoa nga kjo pjesa e garës e me fillu me folë diçka tjetër krejt për juve, po duhem të regu se që fa ndjenje keni jo si fitus, tash? Na si fitus kena një ndjen shumë të mirë, përsa ja kena arrit qëllimit që kena dasht për me përfitore. Unë dina dhe ma mirë që kom fitu, kena fitu në fakt për arsye që kena fitu me lajka ton, e jo me lajka falsë, e vishë për që ata njëna dhe ma mirë. Që s'kena pas shokas nga India, nga Japonia, s'kërka që me pas. A ju ka inspiru kje për me marë pjesë edhe nga i gojë tjetër të ardhman? Po, kësë me të ashtë, talë me menojnë me shkullu dika, dhe me mundë që me marë pjesë në se cëllat ljojnë, edhe ma mërë mene që këna mi fitu krejta. Unë e përmenda se tash këna me dojtë një pjesë tjetër e këti emisionit, kësa intervise do me thonë, për du me më të regu se si një njoftu jo, pas edhe na përdojnë me njoftu jo e pak ma shumë. Unë e dorën e kom njoftë të den, edhe ma herat të kom padim në rrugë ose të shkolla, edhe gjithë anën ka pëllë që i kështu si fëtyr, edhe një dëtë kërpesha dhe në Facebook, atë, edhe i thë nashajt ja bëjat, edhe. Edhe folja, ke kjo smet, edhe që ku jenë, dullim pëtëm kafe, nejtëm, të një mund në stopin ato gjithë dhe nash, dhe nash, dhe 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 Të ora të lau konë fjuale, apo që ta ka thonë urime ty në Facebook? Që shje më dohet, po, që shje. Më ka folë për të parë që shje, po si ako më këthy. Më ka bo së inë edhe s'ma ka këthy. Një atë dhe që va da këthy, mas ne ashtu e këthy va fjallë, të dhe falëm një 12 orë këna folë. Po, në të prej. Një 12 orë edhe që shta. Edhe me një arnezën saba, në të shku adin, s'kam një biznes në temi, në të shku dhe i në biznes, edhe pja bëj, a po vjen a dina më në medoj me pi kape, kja tha, vala, jo, a dhe në thashka një vala më në bashkë kanë qef, a dhe në medoj me pi kape në mëgjesit bashkë me ty. Tha, në jesë së problem, tha, po vjen bregdile, të ne, ne i se vazhdova në bregdile, shkova, mora, ndodhjem për tem kape, të një apet më promi, të shto, në stop. Të një në stop, ma. Edhe shëshënirë në këna arë, shëshëri në këna arë u krajt, ma. Në të regoni pak që këni ka lu ato kodë kur jo këni dalë, do me thonë, fillimin e ju që këni ka lu ato kodë, dhe sa e një njëftu, që fandjenja jonë konë për juve, kure këni po një anë i tjetërën për hirtë parë, do me thonë, live, drejtë për drejtë, se ndryshë është për të lisa falë ne për mes një rrjetit social ndryshë kure shenë një anë i tjetërën si. Në fakt neve s'na ka ra shumë e folë edhe Facebook ose dikën, se për shumë pak kohë këna dalë, po shumë mirë këna kalu, edhe ditën e parë edhe masi që këna dalë, kështu masi kanë kalu një avë dy, dina një oftu, kështu ma mirë, shumë mirë këna kalu, një dhe tash halja mirë kalojnë. Që pa në njëmi të ke pas të kërat, mëndimi të parë që ke pa urime të cilë të kërë? Si, më ka dokë shumë i urt, shumë i urt, ashtë të ishak. Po, ty ure, cilë ku mëndimi parë kërë ke pa dorën, kërë ke pa në sy, drejt për drejt, cili u konë mendimi parë që shtu ka dokë Dora për jetë parë? Dora më ka dokë shumë që i kemi, shumë që i ke sjellshme. Adë në gjithë mund këm pasë shef atë dinë se me dojtë gati gjithë dhe ditë me ta, me po. Cili u konë propozimi jetë i parë që ja ke bo kësaj për me konë një në lidhje bashkë? A e kujton që shë e u realizu deri të jaj propozim, apo që shka ndo deri të lidhja ju bashkë? Përvëzimi e unë që t'ka të regova dhe ma herë të konë që përvëzoha në mëngjes të në të shku të shabë apo vjenë të apo dëllë.
Sigurisht si çdo qept ku njoftohet fillim, nuk e bën ditë në menjëherë në publik, domethënë ose në familje në njëri tjetrit. Na tregoni pak atë kohën se sa keni dalë me sheftas familjes ju, si ka shku lidhja me sheftas domethënë. Se them krejt me sheftas me një fjalë, me një kuptim sheftas, po përderisa se kanë ditë, për shembull familjet e juja. Pak s'na ka rrua shumë kohë për me dalë me sheftas. Sheftas familjes, në fakt, se është njës normal. Krejt i tregojnë, fillim kur të janë njësë në full me një djallë ose të qka, po ka shku shumë mirë, dy javë, tri, shtë të qka, në ashta, edhe këna bu shumë shpejt familjarisht, edhe vëtë shumë mirë ka jitë, edhe e lidhja më sheftas, e konë shumë e mirë, e ka pas atë jëshin e vetë. Po, se edhe në vendosa me shku në taku me babën e Doras, ja shumë i mirë. Edhe gati gati vazhdoj na të kemë abetin edhe në shumë mirë. Rina, gjithë gati gjithë da na dalë me dorën të në hedë shkojnë na rina pak. Një plus i madhë punë për neve që i kena dhe banesa të afer. Edhe në karo, kështë ma. Ma shkash më pa. Edhe kështë shrim gati gjithë të detë. Së ndonë për shumë një tjetë mësë me dalë, më taku, me folë që a kena botë të nditën. Edhe pse në në stëmë telefona për ndryshë aden. Kërdele dhe i thu, edhe për në kafe, rren. A se e kam prit familia jo të dora kërë i ke tregute për lidhjen të ande? Shumë mirë e kam prit, në fakt, në fillem nuk e një opshen, dyshin me pa se kush është, për në ka vjen, që shën ato pytjet mo. Po, shumë mirë e kam prit, në fakt edhe ata në shumë t'lumëtër që e ka një dhonë tërsi urime. E që sa ku jeni ju kështu në lidhje ta mon prej fillimit kërë keni fillu, dhe i tarë, sa ku jenë bo që jeni në lidhje? Na, na dhe në dy muj, po, na një vjetë, po. Po. Është një e veçant prej juve, do me thonë se jeni qifti i pa në emisionin Fotolike, që jeni qifti i pa martuar. Pra, bile muj me thonë edhe ende i pa fejuar, po planifikani tash mu. Dhe ju nga tregoni pak për ditën e juj, së tash edhe fejesa do të vijë, nga tregoni pak se e keni mendu fejesën, si komu realizua jo? Sa për fejes, tash jemi tu përgadit, halon nuk s'kemi vendu se ku qysh tek me bo, po besoj që do jetë vish naj naj kështë diçka, jo diçka shumë e madhe, së shpejti, besoj që do të bohë të fejes. Po, si tha dhe dora na fejesën dhe da bëjna shumë shpejt, s'këna vendos alas për datas, po veç, ma mërmanja se shumë shpejt dhe të ndohë. Edhe do të ketë në një ambjent, edhe më veç për familjarë tonë, ku dhe të shkëmbej më nëse. Kështu e keni mendu, atë e shpresojmë më realizu edhe kështu me familje normal, me njerët ma toa për t'ju. Ma mërmanja që shtu e mas mirë ti, nuk naqë. Një veç se e falem pra pjesën e fejesës ju nga tregua, se si me ndoni më organizu edhe krejt. Nga tregoni pak si e me ndoni të ardhmen e juaj pas martesës, kur vjen martesa, me ndoni me bunaj do asëm, apo diqka tjesh, pas e që do asëm, a muj me thonë është një anë, prej kujtime matë mira që ndodhve një qip, edhe që ndodhve është një hanjet. Po, na këna menu një dorë që me bo shumë të madhe, edhe që me majt men, përsa tjena gjallë. Edhe kur të rritin edhe mi pa dhe thmija dhe krej dorsmen që shë kam pasë për në të teme. Po për ty, Dora, cëla është dëshira jote, si me ndonë me organizu një dorsëm, cëla është andra jote, pra? A ke qef me ka një dorsëm e madhe, apo diqka veç familjare? Po, që shë tha dhe urime, doj me bu një dorsëm të madhe, kësmet. Kom qef me pas një dorsëm shumë të madhe, edhe shpresoj që do bëhet, që ashtu që na e menojna me bu një dorsëm të madhe, me majtë kujtën, dhe me thonë gjithjetin që shtë dhe urime. Sigur që se gjdo qept kur jenë vetë me njën i tjetërin, ose ndoshta nga një herë dhe në publik ja shprehin dashuri njën i tjetërit. Ta shfudojmë këtë pjesë me bo pak më romantike, përdu me që ju dëmë ja shprej dashuri njën i tjetërit këto para kamera për televizionit do e zma pra në emisionin Fotolike. Këto para kamera më vëqë me të regu që jam shumë e lumë tërë që urimi është pjesë e të stamë, jam shumë e lumë tërë që menaj me vazhdu të njetën me urimin edhe më dina shumë mirë dhe me thonë me ta. Për në dirit zotit që egzistën urimi. Edhe unë menaj si kërdora njajt, jam shumë i lumë tërë që e kam, u bo pjesë e jetës tamë. Po kaloj na mirë.
Atëherë që ishe përmendet ju se jeni të lumtur me njëra tjetrën, edhe unë po ju uroj shumë lumturi deri në fund jetës, po ashtu po ju uroj me kalu shumë momente të bukura bashkë, shumë momente të gëzueshme. E kur jemi këtu po duam të ndërlidhe dhe më tregu ju ndaj moment të bukur që ju ndodhi juve kur jeni bashkë ose që ju ka ndodhur që do e kujtoni gjithmonë. Po momentet mira me urimin kalojmë çdo ditë, domethënë, po disa nga momentet më të mira janë kur kemi qenë pushëm bashkë, kemi kalu domethënë momente shumë të mira, ka qenë shumë mirë. Edhe gjithashtu çdo ditë sa herë që dalim me pikave, gjithmonë na ndodh ndonjë rast kështu që na bën me kesh tani disa ditë rradhaze. Po gjatë. Po, mas ne e kujtojmë kështu një po gjatë, mm-hmm. Dhe thonë momentet mira ka çdo ditë, kur jam me urimin, kuptohet. Po për t'ju urem, sa t'ju disa nga momentet më të mira, nasha edhe për t'ju janë si ku njëtë, si kur përdoren, sa herë, gjithmonë sa herë e ki prana për. Po, së kështë pas diska me shtu, që shtu edhe në pejtuna me donë. Që të kanë lëna mirë, keshëm, shohim diska në rrugë. Kur jemi këtu te momentet e bukura që i kaloni bashkë, po du me lidhë dhe atë fjallin që e tha urimi që nësha e keni harru dhe shoqin tu kalu gjithmonë bashkë, gjithmonë ko bashkë, po du me më tregu sa jeni të lidhë me njënit titrin, sa, mund me thonë, sa jeni shok me njënit titrin, ndoshta jenë edhe shoku jotë maj mirë jetës për ty urim edhe për ty dora njënit titrin. Po që shtam edhe ma herët, na shumicën e kohës e kalojmë bashkë, edhe normal që me një lidhje nëse në fillim nuk je tam shok me urimin, do me thonë, nuk kam u kohën edhe lidhje aqa që e mirë, se do të me pas edhe atë afrimitetin e një shoko, thojës dhe atë ngusht ashtë, që me pas edhe lidhjen matë mirë, na kalojmë shumë kohë bashkë edhe kalojmë shumë mirë. Sigurisht se konsideroni njëri tjetrin edhe si shokun më të ngushtë pasi që ju e tregua se çdo sa ndoheni bashkë, ton ku jeni bashkë, kaloni momente të bukura, atë rrumpura që ke dashuri, kjo shoqëri, kjo lumturi që e keni në vetë me zgjat gjatë të jetës. Faleminderit shumë për këtë fjalë, Toni. Faleminderit për primën. Sigurisht se si fitues kësaj gare që keni dalë dhe keni marrë shumë like nga ta fermet e ju familjarë, na shëdhën njerëz që nuk ju kanë njoftë, do vlerësohet edhe nga ne. Pra, i kemi edhe dy dhurata që i dhuran rreti dyqaneve ora, janë 2 ora për qiptin. Faleminderit juve që e keni bërë të mundshme këtë garë për me marrë pjesë. Faleminderit gjithashtu edhe rrjetin e dyqaneve ora për këto ora të mrekullueshme. Edhe gjithashtu Hotel Amazonën që ka bërë të mundshëm këtë moment edhe këtë drekë të mrekullueshme. Faleminderit. Kësha pas që vetëm ju faleminderoj edhe në Hotel Amazonës ora që na ka këto ora ka të mrekullueshme. Kësha pas diçka tjetër, kësha pas dëshim një falem dërve dhe juve, Dasma TV, qekni një program shumë të mirë, shumë të shikushëm, dhe në kemë qifti që fitum me plët me rrit, ju me që kam bo qifte tjera në dalavere, kësë të sane. Dhe në shumë të lumë tonë, fanderë për juve, fanderë për gjithë shka. Unë duha t'i falenderoj edhe sponsorët e këti emisione, rritin dyqaneve ora që përkujdeset për këto orat mrekullueshme që për ju të rohen qiftit, si dhe Hotel Amazonën që përkujdeset që ne t'kallon momentin bukra këtu se bashku me qiftin fitues të javës. Pas edhe veqin një shpal qiftin fitues i kësa javës, sigurisht se do doni t'i falenderoni gjitha ta që kanë votuar për ju, që kanë përgjur foton e juve, asherun për ja u dhohë rasin edhe mundim me falenderu për gjitha ta. Ne falenderoj krejt familjen, krejt afërmet, krejt shoqnin, edhe krejt ata që nuk na kanë njoft. Po në kam bu like-a pa njoft, edhe gjithashtu që në kanë komentu, do me thonë në fëtën tonë që këna garu. Kështë do ashtë edhe mi falenderu shumë, krejt ata që në kam bu shoshni, stafër me të fjollave gollën, kështë me cek, në kanë e gjithë mon ofër, për ditës farë, me like-a. Atëherë, po ashtu këtu përdu më lidhë për gjithë shikuesit që janë duke nga shikuar, që janë duke kaluar momente duke ndjekur intervjisën tonë që kemë realizu se bashko, përdu më falenderu shumë dhe shpesoj që po kaluar një momentit mira se bashko me neve, po ashtu nëse ju keni ndonjë mesazh apo ndonjë porosi për ta, atëherë mundeni me thonë. I sugjeroj gjithë shifte që të marim pjesë, do me thonë, në këse lojgara, se përveç se
ndoshta nuk është diçka ndonjë dhuratë shumë e madhe që e marr prej ndonjë gore, po është vetë ajo kënaqësia edhe të bën mundi mirë kur merr pjesë dikon, gjithaj stres, gjithë ato lajka, ato i përcjell non stop, ato sahneve që në fund është të më djeni mirë dhe me thonë me marrë pjesë, i kësha ftu, i kësha thonë krejt dhe me marrë pjesë dhe me thonë kësile gara, si dhe me thonë këta që është tash fotolajk në Dosma TV. Kësha thonë në dhonë, së të njëjtë, është më djenë shumë e madhe, shumë adenë në stonë telefon, Facebook, të këqyrë, adenë, edhe se përsham me deri vonë, dhe në orë të vonë atë nëzojnë, adenë, sa lajka pe banë kë, sa kë. Për dje më është ma se kleç me pak, që aden normal se cëllë dja ka qef, aden po me kandinatin edhe matë malë me këqyrë, aden cëllë po merë lajka ma shumë. Ishtë një ndjenë shumë e mirë, ju thamë këjtë qiftëve aden të marim pjesë. E atëherë dhe më duhet pëtoj gjitha ta qiftë që në duke në shikuar, të marim pjesë në këtë garë, vetëm të dërgojmë foton e tyre në faqen tonë zyrtare të Facebook-ut, Dasma TV Official, dhe do bëjmë pjesë e kësaj gare, shpresoj të do kalojmë momentet mira edhe me ata shqiptarë që do janë fitues javët e ardhshme. Ne po afrohemi edhe te fundi i kësaj interviste, po para se mundoa prej kësaj interviste, para se mundoa prej takimit ton, do doja më pyet se si keni kalu bashkë me neve pasi që ne kemi kalu shumë momente të bukura me ju. Unë personalisht kam kalu shumë mirë, edhe jam shumë e kënaqshme që morëm pjesë në këtë garë, për vetë faktin që u kënaqëm këto, kalojmë shumë momente të mira. Edhe faleminderit edhe për juve se keni qenë të mrekullueshëm sot. S'kësha pas diçka më shumë e shtu, një kësi këtë dora, një konë shumë të mrekullueshëm. Vazhdojnë me këtë emision, së është shumë i mirë, qëllon. Atëherë në erdhëm vetë se të këfundi kësa interviste, po në dojmë me mbyllë këtë emision që është mësë mire, një puthin ka qifti që ka dojnë fituës gjithë kësa jave. Po, pa tjetë. Faleminderit për juve që e keni bërë të mund që me një garë t'ilë. Shpesoj që të takohemi edhe në gara tjera dhe kemi kalu shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit. E atëherë ju shikues të dashur që ishe duke u shoqëruar me intervistën tonë të realizuar me çiftin fitues për këtë javë Urimin dhe Dorën. Qëndroni me ne dhe shihni se cilat nga çiftet do janë pjesë e kësaj gare javën e ardhshme dhe cilat çiftet do keni mundësi të votoni. Ju patët mundësi të dëgjoni intervistën e realizuar me çiftin fitues për këtë javë, pra me Urimin dhe Dorën, një histori e bukur dashurie. E kuptuat se si u njoftuan ata dhe pse pikërisht ata vendosën të jenë pjesë e kësaj gare. E unë dua këtu të ndalem. Dua t'ju ftoj edhe të gjithë juve çiftet që jeni duke na shikuar të bëheni pjesë e kësaj gare. Mos hezitoni, dërgoni foton e juaj të preferuar apo foton që kanë domethënie të veçantë për ju në faqen tonë zyrtare të Facebook-ut, Dasma TV Official. Nga aty do futeni një garë. Sigurisht se do jetë një garë fort sepse po ka çifte të ndryshme që po dërgojnë fotot e tyre më të bukura. E atëherë bëhuni pjesë e këtij emisioni. Mos jenë edhe fotot e juaja pjesë e kësaj gare, pse të mos jetë edhe rrëfimi juaj dashurisë pjesë e këtij emisionit. Atëherë ju thash edhe më parë, dërgoni fotot e juaja të preferuara dhe bëhuni pjesë e emisionit Fotolike. Po ashtu të gjithë ju që jeni duke na shikuar, që të ndiqni garën që nga fillimi e deri në fund, bëni like faqen tonë zyrtare të Facebook-ut Dasma TV Official. Dhe mos harroni, votoni për çiftin e juaj të preferuar. Sigurisht se gara për emisionin Fotolike nuk do ndalet këtu. E atëherë edhe këtë javë do janë 3 çifte garuese. Neve që i kemi shikuar fotot janë 3 fotot të bukura, atëherë unë për ju prezentoj edhe juve ato çifte. Çifti i parë për këtë javë është Ereska dhe Landi. Çifti i dytë është Kujtim dhe Floriana. Si dhe çifti i tretë Aysel dhe Enes. E të dashur shikues të televizionit Dasma erdhëm edhe deri tek fundi i këtij emisionit. Unë padyshim që dua t'i falenderoj edhe një herë sponsorët tan, Erritin dyqaneve Orasi dhe Hotel Amazona. Po ashtu një falënderim i veçantë shkon për ata që kujdesen për mua, qendrën e bukurisë estetika si dhe Kati Fashion. E çfarë tjetër, mua më mbetet t'ju falenderoj që qëndruat me ne deri tani. Po ashtu mos hezitoni, bëhuni pjesë e këtij emisioni, duke dërguar fotën juaj të preferuar në Dasma TV Official. E atëherë në atë mirë.